Shefki Kordali nga Bilishti është për momentin banori më i vjetër i zonës. 97 vite që ka mbi supe duket se janë thjesht numra për të. Për çdo ditë ai del nga banesa e tij dhe nuk thehet pa përshkuar të paktën 5 kilometra ecje. Në shumicën e rasteve bashkëshoqërues ka vetëm shkopin e tij që e mban për çdo rast. Për të ecja e përditshme është arsyeja kryesore që e mban në formë prej më shumë se 3 dekadash. Un jam 97 vjet. Unë gjujem që në mëngjes, më bëhet kafja, e pi kafen dhe dal çdo dit na 5 km do t'i bëj pa tjetër. Si që po më shikoni dhe sot, ka ja 30 vjet. 30 vjet? Po e bëgjrem. Ku ecëm? Ku shkel? Ku del për të ecëm? Unë e marë njerë sheshet, e pasaj ka edhe diqeta, e provoj trupit e mjerku jam, mjerku ecë. Po e vazhdoj. Pse e bën këtë? Se në qatë se nuk e bëjë këto, më bëjtë në fare. Po kur ecë, kam një kënaqësi të madhe, që më qëroj trupi. Madje edhe në këto mosh të sfidon të ecësh me të. Unë jam akoma e sot të ecëm së bashku, ku të më thua shti? I biri tregon se baba i ti nuk ka pirë asnjë ilaç, edhe pse po i afrohet të njëqintave. Kjo është interesante faktikisht, sepse deri në sot po them që ai nuk ka përdorë asnjë medikament, nuk merr ilaçe. Nuk pi ilaçe fare. As tension, as zemrë. Po nuk ka ai. Nuk ka. Edhe kur ngjitet në malore që e shoh fundin, më thonë, ai ec normalisht. Përveç ecjes që bën, Shefkiu të tregon edhe për rininë e tij, në kohën kur ka qenë valltari i ansamblit të Devollit dhe ruan kujtime të bukura nga ajo kohë, nga turnet kombëtar dhe ndërkombëtar që ka bërë. Si nuk korsh, po gëndetës, Tiranë, Gjirokastër, Berat. Më thej që ke qenë edhe në Moskë. Po, kam qenë në vitin 1957 në festivalin botëror në Moskë, dhe Volica atje ka lënë një përshtypje të mirë shumë, një përshtypje apo një gëzim të madhë ndaj popullit sovjetik. Dhe kam dëgjuar çfarë ndrokitje duarsh që na bënin ata neve, edhe thrishtin. Shqipëri, Shqipëri, këta e dhe gjonim. Si për të vërtetuar që mosha e ti është thjesht një numër, Shefkiu na konfirmon në fund të intervistës formën e ti. Nuk u kam një sekret të madhë, akoma njerë.